Jemi rrugëve të Tiranës sot me një mision. Të bëhemi me flok. Të mos lëm veglin të llacë, do thoja unë, po ti. Siç ka thënë edhe Cekja, hiq ma tullaslëkun, ne e morëm shumë seriozisht dhe do ta provojmë që të shohim se si do funksionojë. Agjente! Agjente Megli të ka flokët. Nuk të dhëm. Po, kështu nuk të dhëm, po. Hera parë, vetëm shpimi. Shpimi për një herë s'quhet, po, Jo. po sikur për shembull të më dhëm. O, shiko është Pationi. O, Sigurisht që s'do ketë dhimbje. Ti po thoj që ka dhimbje. Unë s'thash që ka dhimbje. Patjon, që të merremi çik me klinikën. Si që ka kështu? Se, e, kemi bleja shtetit, ma. Ai, ke bërë. Ë? Na do me thënë, me vërtet mund të mbin thikët, nuk ta fal vetes kurrë. Do të çohem. Me zi po pres ta shikoj. Pa e zhurë. A jemi gati Megli? A jemi gati Megli? Jemi gati. Benita më tha që unë jam klientja ideale. Ua, shiko, si të bëhet jam shumë kurioze. A duken do pika? Jo, si duken. Tani ajo më tha që mund vazhdoj tentime për një princeshe me flokët që më rriten që t'i lëshoj nga poshtë. Po do të vi prapë pas 2 muajsh. Po të vi prapë pas 2 muajsh dhe s'do ta lej kokën sot. Nesër i vazhdojmë kokën.